E Marta ka qenë një ditë takimesh për krye parlamentarin Ilir Meta. Tre ministra të Lëvizjes Socialiste për Integrim njëri pas tjetrit kanë vizituar zyrën e tij në kryesinë e kuvendit. Ministri i Transporteve Edmond Agjinasto, ministra e Integrimit Klajda Gjoshta dhe i drejtësisë Ulmanjani. Më njëherë pas largimit të tyre në zyrën e Metës është ngjitur ish-ministri Nasip Naço. Takimi vjen në një kohë kur në media përflitet për një tjetër ndryshim në kabinetin qeveritar. Pavarësisht se në konferencën e fundvitit, kryeministri Edi Rama e përjashtoi një mundësi të tillë. Ministri i Drejtësisë Ulmanjani nuk dha detaje mbi këtë çështje, ndërsa cilësoi takimin me kryetarin e partisë si një takim rutinë. Po ti je bindur që kjo nuk është as në vullnetin as në dëshirën time. Ky është takimi i dytë për ditën e sotme me zotin Meta, kam edhe tre tjera. Jo, më biseduam, bisedë rutinë, nuk ka asnjë gjë për tu emetuar si lajm në këtë pjesë. Për sa i përket reformës në drejtësi, ministri deklaroi se tashmë është koha që të hapen negociatat politike. Dhe çështja të mos mbetet ekskluziviteti ekspertëve. Ne jemi në Republikën e Shqipërisë dhe jo në Republikën e ekspertëve, sa për dieni. E para, dyta, unë nuk jam nga ato politikanë që fshihen pas ekspertëve, sepse në Shqipëri sa herë duam të justifikojmë një gjë fshihemi pas ekspertëve. Ekspertët kanë punën e tyre. Ajo që ka thënë dhe që rekomandon Komisioni i Venecias është fare e qartë, konsensus politik për të ndërtuar një reformë gjithëpërfshirëse për të ndërtuar një kushtetut minimaliste dhe për të ndërtuar një kushtetut të thjeshtuar. Është momenti për të çelë dialogun politik. Nuk është më çështje ekspertësh, besojmë. Manjani ka seruar dhe faktin se përse ish ministri demokrati i drejtësisë Ilir Rusmajli është ekspert i ministrisë që i drejton. Sepse është një ndër dy konstitucionalistët më të mirë që ka shteti shqiptar sot në kuptimin e burimeve njerëzore, në kuptimin e trajnimeve që ka, në kuptimin e eksperiencës që ka në punë, nuk përfaqëson ministrin e drejtësisë në kuptimin politik, përfaqëson veten e tij si ekspert,